Ajo që farë ne kemi kërkuar është kjo. Qeveria nga njëra anë të ndërhyj për të lehtësuar pak barrën fiskale që ekzistonte, çmimi i karburanteve, i cili pastaj në zinxhirë arrin ndikoj gjithë çmimet e tjera, siç e kemi vënë re. Dhe një tjetër gjë që ne kemi vënë në dukje është që Shqipëria ka nivelin më të lartë të taksave që ndikojnë që rëndojnë mbi individin. Pra, individi në krahasim me rajonin nga paga utrishet nga paga niveli më i lartë i taksave. Po ashtu edhe TVSH-ja, që është 20% dhe rëndon sepse quhet me qëllim taksa e konsumatorit, ajo rëndon më së shumti mbi konsumatorët, është 20% është më e lartë në rajon dhe kjo taks në ndryshim nga të gjitha vendet e rajonit nuk reduktohet për produktet ushqimore, për produktet bazë, për energjinë, për transportin, për medikamentet në të tëra vendet e rajonit, Kosovë, Serbi, Malizi, Maqedoni, në gjitha këto vende është reduktuar. Pra rëndon më pak mbi konsumatorin për produktet e jetës së përditshme. Është e kundërta në Shqipëri. Tu e kemi të reduktuar për biznese dhe për disa sektorë ose grup produktesh, të cilët nuk konsumohen nga individi në përditshmëri. Pra nuk e ndihmojnë shumë në këtë rast. Dhe me të drejtë ne kemi edhe nivelin më të lartë të vjeljes së kësaj takse, që është rreth 30% e taksave tona përbohet nga TVSH-ja praktikisht. Dhe ne kemi kërkuar që edhe qeveria këtu ta lehtësoj pak qytetarin duke e ulur barra fiskale të TVSH-s për produktet e shportës. Këto dyja kanë qenë ose të paktën këto dyja kanë qenë shtyllat kryesore për politikat fiskale që ne kemi kërkuar, dhe kemi kërkuar patjetër me ngulm hetimin e tregut, jo vetëm nga abuzimet, pra abuzimi me çmimet në këtë periudhë, por edhe abuzimet afatgjata, pra tretohen në qoftë se ka kompani, sepse ka dyshime objektive, mendoj unë, nga ekspertët edhe nga aktivistë, të cilët konstatojnë që ka ndërhyrje sidomos nga kompani që janë mike dhe klientët qeverisë dhe që edhe mbahen në një masë shumë të madhe edhe me kontrata publike.